Pas rinovimit të certifikatës së sigurisë, Visha Jazilika u rikthye në Komisionin Parlamentar të Sigurisë Kombëtare. Gjatë raportimit prej 4 orësh me dyert të mbyllura, kreu i Shish hodhi poshtë pretendimet e ministrit të Brendshëm Tahiri se shërbimi nuk ka informuar mbi valën e territorit që përfshiu vendin muajit të fundit. Burime brenda komisionit bën me dije se Jazilika ka folur për një dyfishim gjatë vitit 2013 në krahasim me vitin 2012 të shkëmbimit të informacioneve me Shish dhe organeve të tjera ligjzbatuese. E njëta gjë u konfirmua edhe nga demokrati Flamur Noka. Ajo që është më rëndësishme është fakti që ky raportim sot në mënyrë të detajuar dhe me shifra nxori të palarat dhe gënjeshtrat e ministrit Brendshëm. Ajo që është rëndësishme pra sot do të thotë që sot ministri Brendshëm doli gënjeshtar në lidhje me akuzat që ka hedhur ndaj shërbimit, që shërbimi sipas tij nuk e paska informuar. Ka dhënë informacion për territorin? Informacionet për territorin dhe për gjithçka i ka dhënë të bollshme, vetëm janë 317 informacione që i ka dhënë vetëm për këtë periudhë, 4 mujore afërsisht, rreth 30 sa për periudhën më përpara. Të detajuar për grupe kriminale që merren me trafikun e tritolit, për grupe kriminale që merren me trafikun e minave. Jazilika mësohet se ka cilësuar sulme ndaj shërbimit sekret si një cenim të sigurisë kombëtare. Të njëjtat burime cituan kreun e Shish të ketë hedhur poshtë pretendimet e mazhorancës për përgjime të palishme të politikanëve dhe drejtuesve të policisë. Pyetni mazhorancën se më duket se u tërhoqën nga ka cenim të sigurisë kombëtare nga akuzat që i bën shërbimit informativ, ishte le të themi një Për sa ko mazhoranca nuk tha gjë, do të thotë që kanë tërhequr gjitha. Ndonë se më i kursyer në fjalë, tjetër version dha për para kamerave socialisti Piro Lutaj. Drejtori i shërbimit shlyeu detyrimin që kishte për komisionin, më së fundi u pajis me certifikat sigurie, erdhi dhe vazhdoi raportimin lidhur me veprimtarinë e shërbimit gjatë vitit 2013. Sigurisht, gjatë raportimit të tij dhe debateve në komision, dolën edhe problemet që ne vazhdojmë t'i qëndrojmë se në shërbim jo gjithçka shkon mirë. Ndërsa lësisti Luan Rama preferoi të mos komentonte përballë sekretit shtetëror. Natyrisht që është e rëndësishme të theksoj që diskutimi për këto çështje për shkak të specifikës shërbimit është sekret, është çështje vetëm e shërbimit dhe komisionit parlamentar. Kryetari i Komisionit të Sigurisë Partak Brau i ka quajtur spekulative deklaratat e deputetit të PD-s Flamur Noka, për të cilin shtoi se do të mbajë përgjegjësi për mos respektim të sekretit shtetëror. Në mesazh dërguar mediave, Brau ka konfirmuar se në mbledhjen e radhës komisioni do të vendosë për kontrollin parlamentar të Shish nga një grup deputetësh.